9:40 minuta është ora eksakte në këtë momente. Jeni duke ndjekur live ABC-n e mëngjesit në ABC. Mirëmëngjes të gjithëve, mbase ne jemi bashkuar tani. Ne kemi nisur rrugtimin ton unë dhe Florenca që në orën 9, sigurisht ABC-ja mëngjesit që në orën 7 me Kelin dhe me Borën edhe me Rominën. Ndërkohë, në këtë momente ne do të ndalemi tek receta e dytë për ditën e sot. Me ato çfarë ne do ju propozojmë ju, nëse akoma si është e fjala e urtë, si keni vënë akoma emrin drekës tuaj. Ama, një emër ju a tham, se është muhabet emra shtani, se sot bëhet edhe mbledhja e parë mos gabov shaun për të vendosur presidentin e ardhshëm, propozimet e tjera të tjera, kështu që çështja e emrash është. Andej vendoset emri për presidentin, kthej vendoset emri drekës tuaj dhe ne një emër e kemi. Janë këto byreçkat. Po. Janë të shkëlqyera. Byreçkat me mishpule brënda, me patate, janë shumë të mira, do i shikojmë në fund të përfunduara, pra të realizuara. Ndërkohë, një emër i dytë propozim për ju për të votuar sot për drekun tuaj, janë këto topthat me banane, dhe me? Edhe çokoladë. Me çokoladë. Janë të shkëlqyera, po. Janë të thjeshta. Shumë të thjeshta, Alban. Është një si pun loje, si lodër. Okay. Mirë është i bëjnë pranë fëmijëve, që janë të ati shikojnë. Por që ti bëjnë dhe ata, po e kur t'jen me të rritur, jo kur t'jen vetëm, se do bëjnë rëmuj gjithë dollapin e gjithë shpinë. Ja, ti ka halë, ti bëjnë rëmuj, normale. Jep më një grafikën e recetës së dytë, të top thafe me banane e me çokoladë, është një ëmbëlsirë, një ndër ëmbëlsirat më të thjeshta që mund të bëni ndonjëherë. Ju duhet për të realizuar këtë recetë thjesht dy banane të cilat do jenë të pjekura mirë, pra do të jenë tamam si të buta pak, jo të zeza, se mos i ngatroni. 100 gram çokoladë, 100 gram arra, 100 gram sheqer, 100 gram arë kokosi dhe 100 gram kakao. Kjo recetë mund të emërtoj ndryshe dhe 100 gram. Se janë gjitha nga 100 gram. Po. Receta 100 gram. Po, presim. Tani, patatet. Patatet, po sepse në angeli mundja ke patatet. Patatja. Bananet. I presim në feta-feta, i hedhim në enë, edhe i shtypim si pure. Po. Kjo është një mënyrë shumë e mirë për të konsumuar edhe bananën, kur fëmijët nuk e duan, me gjithse në përgjithsi fëmijët e duan bananën, po ka dhe plot që nuk e duan. Pa tjetër, nuk diskutohet. Për shumbull, një nga mbesat e mija nuk e do. Se e lusim, se i themi, nuk e do kur, nuk e do. Base në këtë mënyrë... Kur se do, se do. Se do, se do. Doja bëjmë pasaj në këtë mënyrë. Po. Qa, jo ta konsumoj. Më jep një letër të lutëm. Po, më jep një pikuje, moj. Një letër e gjysëm, të va. Skagje. Ashtu unë krysë. Skagje. Patatet është mirë. Ua, të meshme. Skagje. Bananet. Skagje. E kam nga pjesa e shtypje. Nga që shtypen njëso, ja do t'i shtypim, do t'i bëjmë pure. Shë si rëshkasi në... Po, më ka ngellur mundet e patatët. Në enë qelqi. Si është, flisti me zë, flisti i lutë me zë. I ka zirë patatët. I ka zirë bananët, thëmë pra në. Janë zirë vetë ata, ato. I ka zirë më ma natyrë këto. Po. Mos menja të jeshilet, që janë shumë të forta, realisht, për të shakabë, do t'jena ato të cilat janë të pjekura mirë. Unë mundohet i zjedhë të verdha të mira. Po, po jemë të mira janë, po të një të buat, a ma jepë mua? Pa tjetër. Ja. E para, kjo s'më pëlqen. Pse? Po nuk më pëlqen. E hëngre vetë. Ta nga s'më pëlqen. Alban, kujdesë se duke cikur për shkasi. Po. Ta bëjmë ato të pures? Ta bëjmë me këtë Ja, pra, këtu del hull ku i vërti. Me bananet, me shtypjen e bananeve, del në pa. Duhen bërë në formën e brumit, ta një ta themi. Këtë që duhen shtypur mirë. Pa tjetër, sepse duhet të realizohen kremoze që të bashkojnë produktet e tjera. Edhe të bëjmë topthat. Në përgjithësi, këto lloj ëmbëlsirash bëhen dhe me... edhe me produktet të tjerat që mund të bëhen në formë pureja. Për shëmbull? Për shëmbull dhe me kiwi. Po. Shumë të mira. Ashtu, është e mirë. Së më kishtë të vajtë në mundja me kiwi. Unë e dua shumë kiwin. Është produkt shumë i mirë.
Edhe kivin nuk e han të gjithë. Jo, kivin vërtet nuk e han të gjithë, sepse është pak i tharët edhe jo të gjithë e pëlqejnë. Tani kjo nuk pëlqen. Askush nuk pëlqen. Po, të bananës. Lëre, merr këtë Alban. E ç'do bëjmë këtë tani? Përzije. Ah, vetëm ta përzije, okay. Po, përzije. Mirë është tani ajo. Ora, tani është bër. Mirë. Është bër pelte. Pel. Për ta ngrënë me lugë. Shumë faleminderit. As nuk duan frigorifer, as nuk duan tani frigorifer. Po i çik mund të lënin freskë në fund pastaj. Patjetër, patjetër, patjetër. Por as nuk duan pjekje asgjë. Do t'i hedhim sheqerin. E përzije mirë e mirë me sheqer. Pas kam betur një, po ja shtypim me lukë, skaq. Ja shtypim kokën me lukë. Sepse tani ka dhe sheqerin dhe nuk kërë shkasin. Tani do të hedhim çokoladën. Këto... Çokoladat zgjidhini të coptuara sipas dëshirës tuaj. Ka dhe rumbullake, unë këto fitila çokoladate. Po, copa çokoladate. Pse mos ta hash këtë Alban? Ua. Pyetje është kjo? Do hedhim pak, jo të gjithën arkokosin. Arës kokosi, se tjetra do na duhet për t'i lyer në fund. Për t'i veshur. Për t'i veshur? Ja. Yeah. Do hedhim. Të gjitha arat? Po. Po ato do të lidhin Alban. Jo, mirë, okej. Pyes. I ziu unë. Do hedhim edhe kakao. Edhe kakaon. Shumë mirë doj. Do me thëmë, bëm një përzierje të gjitha produkteve. Thjesht, procesi parë ishte shtypja e bananeve, pastaj produktet që kishim në listë të gjitha, i shtuam aty. Me radhë aty dhe krijoni një formë brumi, i cili duhet të dali i plot tani me hedhjen e kakaos, të bëhet një masë sa më homogjene, që ne të realizojmë ato topsat. Realisht është super e thjesht dhe argëtuese për të realizuar këtë recetë, është vërtet shumë argëtuese. Se, po ta bënim i fëmijët për shumbull, do knaqen dhe ata, do të mësoni për të gatuar është mirë, të mësoni fëmijët që të jenë pjesë e gatimit, pra mos të mendojnë që gjërat bëhen vetë, të mos mendojnë pastaj si që janë fëmijët e sotshëm që mendojnë që vezët bëhen supermarket, për shembull, ose ku di unë, që bananët rriten në balkon. Po. Por, po të duan anvisat, kësaj mase mund t'i shtojnë dhe biskota të bluara në mikser, në formë mieli, që të bëhen pak më të plota. Por ne do t'i bëjmë kështu, dhe më vonë do t'i fusim pak në frigorifer, që të ngri. Atëhere, më duhet ajo që të vendosë... Kjo? Po, ajo, Alban. A do nga rrinë, thua? Për qëfar? Mos do nga lëshohen. A, dështë... Aha... E shtrojmë në këshu? Po, pa tjetër. Tani do bëjmë topsat. Të të qikë borë, se më kam armalli për borë. Si s'pa më borë? Tani do t'i bëjmë me duar, se s'kemi... Me duar bënë, to? Si t'i bëjmë? Hidhen aty, mbulohen kështu. Këto nuk kanë për dalë perfekte, kjo është pak për e sigurt. Se çdo gjë që bëhet me dorë, po jo, në formë, pa tjetër. Çdo gjë që bëhet me dorë, sigurisht që... Sa do të marri masën një sojnë, do pak ujë? Jo, se më lëngëzohet më shumë Alban. Okej, dhe mund të lëshohen. Tani, këto janë topthat e cilët duhet të rrinë në frigorifer. Bëj pak më të vogla, Florenca, se do të hapen. Okej. Kur t'jenë më të vogla, janë më të mbledhura dhe nuk lëshohen. Sa më e madhe t'jetë masë, është ligjë fizike. Nuk t'u japë fizikë, se nuk është ashtë se jam i zoti në këtë pjesë. Po, sa më shumë masë të keni, aqë më shumë lëshohet ajo. Kështu që topat të vejgjën, mos t'u duken pak, të janë të mirë. Të vejgjën fare, i lyeni dhe i vendosni, dhe ato rrinë edhe më mirë. Më jepni edhe njëherë grafikën, ju lutem. T'u them edhe njëherë për bërësit e topave me banane dhe me çokoladë. Për të realizuar këtë recetë, ju nevojiten dy banane, të pjekura mirë, të cilat bëhen në formën e peltes, pastaj.
Duhet 100 gram çokolat, copa çokolate më sakt, format të zidhni se mund të keni për shembull si këto që kemi marrë ne që ishin fitila, po mund të keni edhe pizza, si kru, si bulza çokolate ose edhe çokolate grirë, xhanëm si të doni. Mjafton të ketë çokolat brenda. Ju duhet 100 gram arra të thërmuara, të masakruara, që gjitha arrat. Ju duhet edhe 100 gram sheqer, 100 gram ar kokosi, pluri i arrës së kokosit dhe duhet 100 gram kakao. Te arra e kokosit ka disa lloje, ka edhe shumë të imët, ka pak më të ashpër. Unë mendoj që mesi i art është i duhur në këtë rast. Po, po. Pra, as në formën e pluhurit, miellit, se ka edhe ashtu, as shumë të ashpër që ka edhe shumë të ashpër. Të ashpër, në qofë se duan ta marrin vetëm për ta futur brënda. Dërsa për lyeri e duhet kjo mesatarja. Po, që është mesatarja. Që është mesatare. Ja, pra, më pëlqen shumë. Të pëlqejnë? Ua, po këtë janë të mira. Ja, kjo hajt edhe këshu e ta. Po, ashtu hajt, po këtë po këshu, kur e ke këtu. Të coftuar. Tani, mua pëlqen me tas, ta themi. Të pëlqen me tas. Edhe... Ullu edhe ha. Futju. Por, për të treguar e për të dukur pak të qytetruar, i bëj me top, tha. Dhe i hap shtu nga pak si bombone. Po, në banë bombone dedikueshme. Po, sa të mira kanë qenë. Mundohen të bëjnë nga ato receta që ja, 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 nuk ja, i realizojnë. Ja, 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 ja. Kanë qenë ato pastat me sy, edhe pasta nuk e di pse më shkoj mendja, pasta me sy. Po, ato janë pastat me sy të famshme. Edhe... Po, pse kishin në minë pastat me sy? Po, sepse është e pasta në formën e saj, rumbullake me dhëmza anash, dhe në qëndër, ka pasur një krem të bardh. Në gjatë të sy? Po, okay. Një krem të bardh, rumbullak, që bësh edhe me pak veza, jo? Edhe ishin pasta të mrekullushme. Edhe i pash me një dyqan që ishte ajo forma, i thashë, pas keni bërë pasta me sy, i thashë, më jep një. Jo, s'kishte lidhje fare me ato. Ishte past qore. Jo, nuk ishte lidhje fare, jo, në shije, në shije. Se mbas e formën këshu në pamje, mund edhe ta kishin realizuar, po në shije s'kishte lidhje fare. Jo, jo, s'ka. S'ka mos e dikur. S'ka mos e dikur, realisht në shumë produkte, por ama, disa produkte të cilat ne më përpara nuk i kemi patur dhe i qajmë sot, themi o, si kemi, ka produkte të tila, po ka dhe produkte të cilat sot i kemi, si kemi patur më përpara, dhe sot jemi të lumtur që i kemi, si që është vaj, vaj gusto në këtë rast. Në fakt, vaj gusto është vaj më cilësor që mund të gjeni sot për sot në treg. Është i rafinuar me teknologjin më të lartë, i punuar me shumë dashuri realisht për qënë pranë publikut, dhe përveç kësaj, është shumë cilësor, nuk digjet, nuk qënë aromat pakëndshme, është i pastër qelibari, themun, dhe mund përdoret për shumë gjëra, mund përdoret për skuqe, për gjell, për salat. Duhet pa tjetër të dashurmisht të shtoni pak gusto shijes tuaj, se për ndryshe nuk do të kuptoni diferencen. Kur të provoni të gatuani me vajnë gusto, do të shikoni që produktet tuaja do shijojnë ndryshe, do jenë më me shije, vetëm me vajnë gusto. Alban. Thënë kjo, U poqen ato, Alban. U poqen? Po, hiqi. Shiko, si ishte ajo fjala? U poqen, u hoqen. Po pra. Voilà. Se duke bërë këto, më erdhi aroma mua. Oh, sa të mira. Unë edhe një po bëj. Ja, të kanë byreç, shkatë. U bën shumë të mire. Dhe duke thënë Ermali tani regjizori. Mirë që si vure të studio tjetër. Se i lashë që klarët. Po ha, ne kjo heshtje, asë një koment për byreqet, si ka mundësi? Të bëhet byreq një këtë studio mos të ketë komente? Oh, tha që ka hapur një zarfë, Florenca. Është hapur një? Pak fare. Po, s'do ta kemi mbyllur mirë. Ska që, letë duket pak, në brëndësi. Me këtë ras duket edhe që është pjekur dhe brënda. Janë byreqkat me mishpule dhe me patate, shumë të mira, realisht. Dhe si që pat, super të thjeshta për të realizuar. Tani, vendosja që kam bërë unë këtu është shumë e keqe. Po e ishtë një pizirë që ta bëjë një plan e thashur. Kushtë ditë që zdoj duke thënë, mi që si vura ndej, mi si vura këtej.
Djedhim? Po, po, pa tjetër. I për gjithë ti afroj, se të torturova dhe ty. Po, kam këtë... Mendo, po t'isha e shkurtër, Alban. Ja, ti mendo, së të këtu që mos të diqen. Byrek, byrek, e osta murat. Këto në fakt duhet të konsumohen të... Nxeta. Jo shumë të nxeta. Po, mirë, të ngrota, e të stota. Po, të ngrota. Largojat. Gjithmonë kur bëjmë byrek, më vjen të këndoj këngën e Osta Muratit, por e përshtas gjithmonë. Se Osta Murati ka pas, si është aja, kam dyqonit e Selvia, pa, pa. E unë e kam në kino studio. Kam dyqonim kino studia. Si është? Usalesh Florenca. këto janë byreçkat që shikoni në ekran. Jep më edhe një herë grafikën, i lutem. Të kuptojmë me çfarë kemi bërë dhe do ta bëjmë kështu. Atëherë, duke qenë se unë kam edhe pak kohë, e shoh orën, do t'japim recetën dhe pastaj Florenca ju shpjegon me detaje edhe një herë, pra ju bën një rezume të asaj çfarë ka bërë për secilën recetë. Nisim me byreçkat, jepmoni grafikën dhe pastaj ju shpjegon Florenca gjithçka. Atëherë. Receta jonë e parë për sot kanë qenë byreçkat me mish pule dhe me patate. Për realizimin e këtyre recetave ose këtyre byreqeve, ju është dashur një pecë foliate, ju është dashur një file të pule, dy patate, një thelpi hudhër, 100 gram krem djathi, dy kokra vez, susam dhe ulli. Si i kemi për Florenca? Për të për këto byreqka që kanë dalë kaq të mira, dhe në pamje dhe në shije nuk e diskutoj, na duhet marrim një pecë foliate ose bëheni vetë një pecë foliate në shtëpi. Zjejmë mishin e pulës, zjejmë edhe patatet, i bluajmë ose i shtypim dhe i bëjmë në formë pureje të dyja. Edhe mishin, sigurisht mishin e coptoj me thikë ose me duar, por duke u bashkuar me purejnë e patates, ajo kthehet në një masë kremoze. Hedhim brënda një kokër vezë dhe i përzjejmë bashkë mire-mirë, hedhim dhe kremin e djathit dhe bëhet masa kremoze e cila do të na shërbej për të mbushur. Petën sfoliate prisni në kuadrata, në aq sa do t'ju dalin, në matësin që ju doni, dhe mbusheni në qëndër nga një lugë nga masa që përgatitëm dhe mbështilleni në formën e zarfit si që mbështolla unë. Pastaj, në qëndër të saj, vendosni një kokër ulli, dhe sigurisht edhe për ta konsumuar, edhe për pamje, dhe lyeni pastaj me vez dhe i hidhni susam. Unë i kam hedhur dhe pak hudhër pluhur për t'i dhënë një shije tjetër kësaj recete. Recetën e dytë? Kaq, jo, jo, okay. Shumë mirë. Kaq, është kjo recetë dhe është e shkëlqyer, shikojeni pak këtu, ka përfunduar, është bërë, është pjekur dhe është shumë e mirë, një mënyrë shumë e këndshme për realizimin e kësaj recete, pra këtyre byreçkave. Grafikën e topthave me banane dhe me arë kokosi e çokolat, dhe ju them për bërë si që ju duhet, shumë e letë dhe shumë e thjeshtë dhe kjo, e me njëherë ju shpjegon pasaj Florenca se çka bërë. Toptha me banane dhe me çokolat, për realizimin e këtyre recetave ju duhet, e kësaj recete praktikisht, ose këtyre topthave ju duhet. Dy banane, të cilat duhet të jenë të pjekura mirë, 100 gram çokolat, e mund t'a keni çokolatë të shkrirë, mund t'a keni çokolatë të coptuar, bulza çokolate, çokolatë fitilë që janë nga ato që, e dini, kam për shtypje, ne keni parasysh për çfarë po flasë, 100 gram arra të thërmuara, 100 gram sheqer, 100 gram arë kokosi dhe 100 gram kakao. Si kemi bërë, Florencë? Kur lexove aty për çokoladat e coptuara, mund të marrin edhe një çokoladë të plot, 100 gramshe dhe gri në rende. Do të thonë si të duan, nëse përtojnë, të shkojnë, ta kërkojnë, ta gjejnë, ti se marrë. Po, merre. Po ka pafund, po e bën me rende dhe e gri. E rëndësishme është jetë copsa. Kjo është një mbëlsirë shumë e thjeshtë që mund të bëhet në çast nëse i keni përbërësit në shtëpi. Domethënë ose nëse juve ju shkon mendja për të ngrënë një ëmbëlsirë. Atëherë bananet, të cilët duhet i zgjidhni të jenë të pjekura mirë, shtypini, ktheheni në formën e një pureje, hidhini brenda përbërësit, çokoladën, arën e kokosit, vetëm se arën e kokosit do të hidhni gjysmën dhe gjysmën lëreni se do t'ju shërbej në fund për lëyrje, sigurisht dhe për ta hedhur në fund të enës ku do shërbeni këto topca. Hidhini të gjithë përbërësit aty, arrat të cilat duhet i grini dhe bashkojni, bëni një formë brumi. Në qoftë se doni që brumi të jetë edhe më i fort, sa
ky që bëm ne këtu, shtojni biskota të bluara dhe atëherë ai do të bëhet akoma më i fortë. Dhe kur hedhim dhe biskota të bluara, ato mund të konsumohen në çast sepse janë të forta. Në këtë rast, ne do të fusim pak në frigorifer që ato të lidhen mirë sepse çokolata gjatë punës që un bëra brumin, shkrim nga temperatura e dorës. Atëherë i mbështjellim, i bëjmë topsa dhe i lyejm në arën e kokosit dhe i vendosim në enën ku do t'i shërbejmë. Një këshill të fundit për arën e kokosit, siç e thash edhe gjatë përgatitjes së recetës, mos merrni pluhurin në formën e miellit të arës kokosit ose miellën e arës kokosit, se kështu quhet, as atë që është më e ashpër, por merrni të mesmen, se nuk duhet të jetë as shumë e ashpër as shumë e imët. Duhet të jetë mesi i ardhmë për të realizuar ashtu siç duhet recetën. Tani, e mira është që topthat të rrinë pak në frigorifer, që të mpiksen. Jo se janë të mpiksur, por bëhen më edhe pak më krokante dhe është marketuese kur i konsumon. Dhe kaq, të lumshin duar. Dhe ju rikujtoj si gjithmonë që recetat tona keni mundësi të ndiqni tek abc.news.al, por përveç kësaj tek kanali ynë zyrtar në YouTube ABC News Albania, keni gjithçka që ndodh në program, përfshir dhe recetat e Florencës, përfshir sigurisht edhe këto recetat të cilat sapo i përfunduam. Çfarë është një horoskopi e ma ke thënë pa kam arruar? Peshorja. Peshorja, po, e vërtet, peshorja. Jo, ta shumë të horoskopin. E di. Vetëm pas pak të dashur miqtë mi, në studio vjen Mary Gini, astrologja jone dashur, e cila do të na bëjë një parashikim të këti muaj për të gjitha shenjat, të 12 shenjat e horoskopit. Unë e di që shumë prej jush ecin, mbase nuk e organizojnë jetën në bashkë të parashikimit e horoskopit, por ama ka një ndikim shumë të madhë. Dhe, si është ajo fjala e urt? Fjala e urt. Mbatut filmi është gjanëm, po nejse unë e përdoj si fjala e urt. Fjala merit i ngjit si me zamk. Kështu që vetëm pas pak në kontin tjetër të studios.